Islami në përmjet haditheve një Larkë pamësia Shikimi me dritën e Allahut Për cilët nga e buhur se pe i kamberi pa që e qofën bitë e ka than Besimtari nuk kafshohet fshohet dy her nga e njëjta vrim Për cilët nga e bu saidi se pe i kamberi pa që e qofën bitë e ka than Nuk ka të matur Manqur që nuk është durimtar nuk shpejton dhe nuk ka të urtë që nuk ka përvojë. Për, për cilët nga Ebu Said El Hudri se pejkamberi pa që a qofë në bitë ka urdhëruar, kini kujdes nga larkë e besimtarit, sepse a i shikon me dritën e Allahut. Pastaj letëzoja jetin. Këto janë një mendë shenja bince për ata që i kuptojnë, larkë ato për cilët nga e buhur e se pe i kamberi pa që qofn e qofnë bitë e ka thanë. Allahu urdronë. A i që armixon një mikëtimin, veli, unë i shpalë luftë ati. Gjeja ma e vlefshme me të cilën ma afrohet e robi im janë farzët, obligimet e të mbëzdoshme. Robi im vëzhdonë të ma afrohet edhe me nafilet, i badetet shtesë deri sa ta dua. Pasi ta dua, bëhem veshë i ti që t'gjonë, syri i ti që she, dora e ti që mbanë, këmba e ti që ecëm. Nëse kërkom diçka nga unë, do e plotsoj dëshirë. Nëse strehoj të kumë, e mbroj dhe e mbështes. Në mek, ishte një poet që me poezit e ti satirizonte pe i kamberin pa që e qofnë bitë, dhe i nëziste i dhujtarët kundër muslimanëve. A i quhi e aze Abdullah i bën Amr i bën Umejri. Ky poet ishte zë në në luftën e bedrit. atë ditë e kanë siel para pe i kamberit pa që e qovën mi të, dhe i është thënë se a i është i varfër dhe nuk ka mundësi të bëjë shpagimin, dërko që ka edhe një familje të madhe që për e të vetëm për e ti. Gjithështu, A i kishtë përmtuar për i kamberit pa që qofnë bitë se nuk do të lufton të kurma kundër ti. I dashuri i Allahut e liroj. Por e buaze pasi u këthuje në mek, vazhdoj përsëri që t'inziste i lujtarat kundër për i kamberit pa që qofnë bitë me poezit e ti. Kështu e buaze, vitin e ardhëshëm kishtë e marë pjesë përsëri në luft kundër muslimanve në Uhud. A ti i ishte kujtuar premtimi emtimi që i kishte dhenë pe i kamberit pa që e qofë mbi të, por pasi safuan fuan i bënu jene, i ka dhenë garanci për pasurin dhe familjen e ti, e ka bindur që të merte pjesë në luft. E buazja u zurob edhe në uhud. Për sëri e quman para pe i kamberit pa që e qofë mbi të si robin e vetëm nga kurejshet, A i kërkoj për sëri prej pejkamberit, pa që e qovë mbi të që talironte, duke i thënë se e kanë marrë me dhunë në luftë dhe se në mekë, kishte vajzat që kishin e vojë për të. Pekamberi pa që a qofën bitë të urdhërojë. Ku është premtimi që më patë dhënë? Jo, betohen para laun se nuk do e ledhëtosh mjekrë në mekë duke thënë se e mashtrova dyherë. Dhe shtoj, besimtari nuk kafshojt dyherë nga e njëjt avrimë. Pastaj urdhërojë, asimi i bën thabitin që ta dënonte për krime lufte. Thënia e luft. lokuente në stilin e veçantë pe i kamberit, besimtari nuk kafshohet dyher nga e një të vrim, haset në të gjithë librat e hadithit. Në veprat e njohura, si të sahihët e buhariut dhe muslimit, është vendosur si titulli një kapitullit veçantë. Kjo të regon se ky hadith ka zën një vënd të rëndësishëm në arsyet dhe ndërgjegjet e muslimanve që në periudat e hershme. Si pas këti hadithi, muslimani nuk ma shtrojët dhe nuk mund ma shtrojët dy herë rështë. Gabimi i bërë është mësim për të dhe kështu a i bën kujdes në të artmen. Ashtu si që është neglijenës që të kafshohesh dy herë nga gjarë për i se një të zvrimë, Po ashtu është pa kujdesi edhe të bësh dy herë njëra pas tjetrës të njëjtin gabim. Si rëdhoi, besimtari i sheh gabimet si raste për të përfituar provojë. Besimtari duhet të tregojë zell që të mos i përsëris ato gabime për të cilat është i vetëdijshëm dhe është penduar. Disa kanë dashur që hadithin besimtari nuk kafshohet dy herë nga e njëjta vrim, ta kuptojnë si Nëse muslimani dënohet në këtë botë për një gabim të bërë, në botën tjetër nuk do të ketë më dënim për ta. Por shkaku ku i thënje se hadithit nuk e lejon një mendim të tjilë. Ky hadithja të rejgjë vëmendjen muslimanit nga neglijenca dhe e motivon që të shfrydzoj arsyen e ti, duke pasur parasysh mardhanjet midis shkakut dhe pasojës dhe përvojën në një përcjelje tjetër që bën fjalë për personalitetin e besimtarit, pe i kamberi pa që e qofën bitë, është shprejur se gabimet janë përvoj që e bëjnë të pjekur njëriun dhe bëjnë të mundur pasqyrimin e urtis. I dashuri i Allahut ka thënë, nuk ka të matur, mënqur, që nuk është durimtar dhe nuk ka të urt që nuk ka përvoj. Kështu, i dashuri i Zotit, i ka konsideruar gabimet si një dukuri e zakonshme e jetës njëriut. Termi Hilm, që është antonimi i njërancës dhe ka kuptimin e arsyës, jo vetëm në etimologji, por edhe në terminologji është i afert me dijen. Një nga personalitetet e njohura të shekullit parë pasi gjëretit, ata i bën e bi e rebahu ka thënë, Nuk ka gjë tjetër që është më në ujdi dhe që e plotësoj njëra tjetërën, se sa dhia dhe maturia. Ilm Hilm Si rridhoj në përmjet dhies fituar nga përvojat e ndryshme, njëri u përvetson edhe maturin, butësin. A i bëhet më mirë kuptues për gabimet e të tjerve dhe pasurojt me vërtytin e maturis, butësis. I maturi duhet jeti kujdethshëm, duhet të nxjerrë mësim nga jeta, gabimet dhe të metat e mëparshme dhe duhet të veprojë në nën hijen e përvojave. Pasi njeriu bëhet i matur në sa i të provojave të tij, fillon të sillet me urtësi të madhe. Hikmet. Fjala hikmet nën kupton më e bukur, njohje në trajtën më të mirë. Edhe shënjon gradën e lartë urtësisë njerëzore e arritur për mes dijes, kuptim holsis, përkapjes, fik dhe përvojave të ndryshme. Përpasoj, hadithi i mësipërm, e ka lidhur ngushtur të sin me përvojën. Halimi i matur dhe hakimi i urtë është a i që mëndon pasojën e gjdo hapi që hedhë, dhe në bastë të kësaj përcakton orientimin e ti zgjuarësie e besimtarit nga rezicjet dhe kërcenimet e ndryshme, kujdesi për sieljet dhe këthimi i gabimeve në përvojat të dobishme, sigurisht që janë të lidhur angusht me larkpamsin dhe mendjeholsin e besimtarit. Hadithi i pejkamberit pa që e qofë bitë, kini kujdes nga larkpamsie e besimtarit, sepse a i shikon me dritën e Allahut, të regon qartë se larkpamsia nështë Është karakter mëndor i personalitetit të besimtarit. Dhe ndërmjet saj dhe dritës së Allahut ka vendosur një lidhje të ngushtë. Largpamësia, feraset, nënkupton mendimin e thellë, hollësinë dhe detajin e një gjëje. Ashtu siç një kalorës është i vetdijshëm dhe i di lvizjet e kalit të tij me intuit, ashtu edhe besimtari ka një intuit të fort për proceset jetësore dhe në bazë të tyre orienton jetën e ti. Larkpamsia në këtë hadith është paracitur si një qështje besimore dhe hynore dhe Allahu e ka vendosur atë në zemrët e njerëzve me vlerë. Një kosisht, kjo fjal ka edhe kuptimin e kahëzimit në rrugën e drejtë, intuit për vendosje të drejtë dhe frumëzim. Larkpamsia, feraset, kras syes dhe aftësis mendoret besimtarit, Mund kuptohet edhe si një dhuntie Allahut që i është dhënë besimtarit. Si lidhoi, pejgamberi pa që qof mbi të në një mënyrë të tërthort ka kërkuar që besimtarit të jetë i kuptueshëm, i zgjuar dhe larkpamës. Sigurisht që larkpamësia, përveç për masës e natyrshme që rrjedh nga inteligjenca e lindur, ka edhe për masat që shtohen në përmjet përvojës, përvoja e fituar gjatë jetës, profesionalizmi dhe dia janë elemente plotësuese të larkë pëmsis. Kur dikush e një mirë një punë, Arabët thonë, a i është i shkathët për këtë qështje. Kjo fjale urë të gjuhës Arabe, tregon se përvojat e të kaluarë se bëjnë më të pjekur njeriun, si dhe i mundsojnë që të marë vendime dhe konkluzione reale e të drejta në të arthmen. Me gjasë, edhe Aliu për këtë arsye ka thënë, më shumë duaj ide në një të moshuari se sa mendimi në një të riu. Pe i kamberi pa që a në bitë, ka qenë lërkë pamës dhe mëndje holë, dhe nësaj të inteligencës dhe aftësis perceptuese, ka ditur gjërat e fshekta dhe ka shpreur supozimet e ti në lidhje me të artëmen.